28 nëntori 1912 është dita e pavarësisë së një shteti shqiptar që është shumë më i vjetër se sa 100 vjet, por është natyrisht përgjegjësia e pakonkurueshme historianëve që të përcaktojnë se kur u krijua ky shtet. 100 vjetët e shtetit që nisën të numërohen prej vitit 1912 dhe që mund të vështrohen si vitet e shtetit bashkohor apo modern shqiptar, mund të shihen si një argument i pakundërshtueshëm në mbështetje të mësimit historik. Se liria është një prej vlerave më madhështore e nxitëse të zhvillimit të shoqërisë njerëzore, e cila arriti ta bëjë Shqipërinë siç e deshën etrit e pavarësisë vetëm në më pak se gjysmë shekulli që kaluam, sepse vitet e tjera u shpërdoruan në diktaturë. Pavarësia e Shqipërisë e vështruar prej rrethanave të sotme të Ballkanit dëshmon përjetësisht se të drejtat e popujve nuk mund të zhbëhen, dhe se qëndrimi ndërkombëtar ndaj tyre është faktor i rëndësishëm paqeje dhe sigurie rajonale. Së fundi historia e Shqipërisë, e keq trajtuar dhe shtrembëruar nga ndikimet e politikës të së kaluarës, ka nevojë të zgjerojë këndvështrimin e saj mbi veprimtarët vendas dhe ndërkombëtar që çuan në pavarësinë e saj në vitin 1912, sepse ata dhe roli tyre janë shumë të mëdhenj se sa është shkruar deri tani. Në një këndvështrim më të gjerë historik, në këtë 100 vjetor, shteti i sotëm shqiptar është duke ecur me shpejtësi në rrugën e integrimit në Bashkimin Evropian dhe po zhvillon me ritme të shpejta ekonominë e vendit.